Që Edi Rama u shqetësua shumë nga performanca e Vjosa Osmanit në Tiranë, këtë e vërtetoi batareja mediatike e Big Veprantë, që nuk lan metaforë pa e përdorur në sulmin artilerik ndaj saj. Edhe pse u hoq si serbese, bojkotoi dhe nuk bzau, Babloku është sot i mërzitur më shumë se kur. Kjo nga që në politikën e Kosovës, Vjon mbetet një faktor problematik, pikërisht prej mënyrës se si e gatoi hallvën me Hashim Thaçin apo edhe me Vučićin. Rama ka korrur pikërisht atë farë që mbolli, arrogant, u tregua në fillim me Kosovën, që nga fjalimi i tij i parë në parlamentin e saj, e natyrisht frytet do të ishin të hidhura. Megjithatë Vjosa Osmani, edhe pse arriti të shkaktoi bujë në vizitën treditore në Tiranë, do të duhej të ishte treguar pak sa më kujdesshme për ta kthyer performancën e saj 72 orëshe në shtetin e parë shqiptar në një perfekt aksion. Realisht ushtruesja e detyrës së presidentit Kosovës i dha një drutë të mirë Bablokut të Tiranës, i cili e kishte mosse të nevojshme. Që prej vizitës së Vjosës, Rama është i strukur e sipas gjasave do të sajojë ndonjë vizitë në Prishtinë ku do të jetë më i strukur e i përulur. Në këtë mision të saj, që duket e kishte llogaritur që në Prishtinë Vjosa normalisht që do të përdorte edhe faktorët politik që janë kundër Ramës, siç është Ilirmeta, Basha apo edhe Sali Berisha. E pikërisht këtu është kleçka ku vizita e Vjosës nuk arriti perfeksionin. Natyrisht këtu duhet të synojë si ajo ashtu edhe Albin Kurti. Si lideri i vetëvendosjes, ashtu edhe partnerja e saj politike, që sot është në kryet Kosovës, shihen në sytë shqiptarëve jo vetëm Kosovë, por natyrisht në Shqipëri edhe në Treva, jo si kundërshtar politik të Edi Ramës, por si përfaqësues real të klasës së re politike, që është në fakt aspirata dominuese tek opinioni publik mbar shqiptar. E në këtë lëmi, kalimi në revistën e Sali Berishës dhe Ilir Metës, edhe pse këto mund t'i përdorësh thjesht si kartë momentale, e prish magjinë të paktën aktualisht që ka aureola e një elite të re politike. Rrjedha që Vjosa solli në Tiranë ishte natyrisht e vrullshme dhe egër, siç mund të jetë çdo ujë freskët, që ashtu si dhe lumi shqiptar që ka emrin e presidentes së Kosovës është i egër dhe merr çfarë gjen përpara. Edhe pse nuk është perfekt, rrjedha e freskët është e fuqishme dhe dëmton e rrëzon reliket e së vjetrës, të cilat i shtyn me furi drejt detit, ku dhe ka derdhjen finale, ku gjithçka qetësohet dhe merr formë duke hyrë në logjik dhe racionalitet. Vjosa ashtu edhe Albini nuk kanë pse preokupohen se pse se kauzat apo lëvizjet e tyre do të shkaktojnë trazira në politikën dhe opinionin publik të Tiranës, nga se kjo lëvizshmëri i jep më shumë gjallëri, por duhet kënë kujdes që të mos i japin alibi relikeve edhe më të rryera se sa Rama që po përdorin kauzën e kësaj elite të re të Kosovës. Kjo ndarje bëhet fare kollaj, mjafton një shndrim politik sepse ndryshe thjesht do bënin gabimin e revolucionarit që shet kauzën për pushtetin, madje ende pa e marr atë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.